Në kuadër të vigjiljes së festës së 28 nëntorit ditës së flamurit, sot në vazhdën aktiviteteve për ditët e ushqinit përnder të veprimtarit dhe intelektualit ushqinoti, në mjediset e Universitetit të Prizrenit është bërë promovimi i librit të Dr. Safet Hoxhës, bazat e prokurimit publik. Ku fillimisht për librin e fjalë, profesor Dr. Kadri Kryuziu tha se ky libër është tepër i nevojshëm për studentë dhe për shoqërinë. Kurse ky promovim është edhe në vigjiljen edhe për faktin se ne do të vendosim edhe shtatore në ushqinotit këtu pranë këtij universiteti. Universiteti i Prizrenit që një kohë të gjatë ka filluar me provimin e librit dhe ka lëvizje shumë pozitive në këtë hapësirë. Andaj, sot profesor Dr. Safet Hoxha më ka dhuruar një libër, i cili ky libër është specifik për shoqërinë kosovare, tepër i nevojshëm për student dhe tepër i nevojshëm edhe për strukturat e shtetit. Në vigjilin e ditëve të ushqimit dhe nëntorit të madh, e kemi futur edhe këtë libër tjetë si kreative, pasi që ju e dini që në 27 në nëntor, ne e vendosim shtatorin e ushqinhotit, profesorit e ushqinhotit në Universitetin e Prizrenit. Jeni të ftuar gjithë me në pjesë. Redaktori i librit Riza Smaka, duke folur për librin, tha se ky libër universitar në vetë ngërthen njëra nga bazat e rëndësishme siç është prokurimi publik. Me këtë libër domosdoshmë do të përfitojnë shumë student e pse jo dhe shoqëria në përgjithësi, ka theksuar ai. Aktualisht ligjeron në Universitetin Publik Ushqinhoti në Prizren, ka marrë pjesë në shumë këshillime, në tryeza profesionale, në konferenca shkencore dhe ka publikuar një numër të konsideruar të analizave kritike, kryesisht referuar tematikës për prokurimin publik dhe çështjeve problemore lidhur me të. Bazat e prokurimit publik, tekst universitar dhe pragmatik. Bazat e prokurimit publik fillimisht ishte tezë e disertacionit doktoratës të mbrojtur me sukses nga autori. Rrjedhimisht, autori këtë tezë e ka përpunuar metodologjikisht e përmbajtësisht, konform me suggestionet e caktuara të profesorëve panelistë për mbrojtjen e disertacionit në kontekst me njohuri teorike e praktike. Vet autori tha se sot për këtë duhet të falenderoj Universitetin e Prizrenit se me këtë organizim nuk e ka harruar figurën markante të ushqinotit dhe se ushqinoti është në mesin ton. Për librin s'po dua të flas sepse folën të tjerët, por dua të them se librin ja kam dedikuar mësimdhënësve, nxënësve dhe studentëve të universitetit. Libri është një përkushtim për të gjitha këto gjenerata, ka theksuar zotri Hoxha. Dua të them se kujt i kam dediku këtë libër, i dedikoj në altë parë kontributit gjeneratave që kanë bërë që ne sot kemi në Universitet në Prizren. I kam dedikuar mësuesve që kanë dhënë shumë që arsimit jetoj edhe më të tjetë edhe më të tja afirmativ. Dhe parazitash i dedikoj studentëve të mirë të universitetit që me punën e tyne dhe me djersën e tyne kanë vendosur që me dijet a marrin dorë fatin e Kosovës. Nuk mund pa i përshëndet edhe stafin e punës time, cilët më kanë nderu shumë dhe më kanë ndihmu në këtë rrugtim. Unë nuk më asgjë më shumë se sa kam ledh përvojat për një punë që jam ka dha akses më shumë informacione, jam mundu që ato informatat i ndaj bashkë me qytetarët e vendit tim, që ndaj bashkë me studentët e universitetit tim, dhe të mënyrë që të kemi qasin barabartë në informata. Pas promovimit të këtij libri në kuadër të ditëve të ushqinit, po sot pas ditë është organizuar edhe finalja në futboll të vogël, si dhe është bërë ndarja e shpërblimeve.